Ditën e hënë, parlamenti do të mlidhet në seancë të posaçme për të diskutuar dhe votuar ligjin për turizmin. Këtë vendosi konferenca e kryetarëve, menjëherë pas përplasjeve mazhorancë opozit në seancën plenare të sejntes. Pas përfshirjes në rend dite nga mazhoranca, ligji për turizmin është kundërshtuar nga opozita, pasi sipas saj ai nuk ka kaluar ende në komisione parlamentare, dhe më herët ishte vendosur të shqyrtohej në sesionin e ri parlamentar. Ka një problem që ky projekt ligj ka qenë në agjendën e parlamentit dhe nuk ka kaluar në seancë për arsye se s'kishte përfunduar komisioni. Pra, është e mbartur, s'është një nismë e re, kam fjalën, që të zbatohet në një rregullores. Duke qenë që komisioni ka mbaruar, atëherë kjo futet automatikisht për mendimin tim. Në fakt, nuk është e vërtetë që ky projekt ligj ka kaluar nëpër komisione, nuk ka mbaruar ende nem për nem në disa prej komisioneve, kështu që as nuk mund diskutohet që të futet sot. Të gjitha komisionet, pa përjashtim, Komisioni Ekonomisë, ku bëni pjesë juve, e ka kaluar që në 6 i 5. Dhe ke relacionin të shkruar në seancë. Komisioni Ligjeve në 8 i 7. Dhe ke dokumentin para në seancë prej disa javësh. Komisioni Integrimit në 26. Dhe e ke dokumentin para. Komisioni Veprimtarive Prodhuese, Komision Përgjegjës, datë 21. Kështu që s'kemi se ç'diskutoj, nuk është argument që juve s'e kitë përgatitur. Atëre, si keni vajtur në komision? Tani duhet jemi serios dhe mos spekuloj me fjalët e njëri tjetrit. Rendi ditës ja ku është, ky ligj nuk është parashikuar. Sa kohë nuk është parashikuar, do të thotë që sot nuk e diskutojmë dot. Edhe gjitha ato të tjera si e kemi kaluar nëpër komisione para 2 muajsh apo 3 muajsh, nuk i heq pikën, por sot nuk është parashikuar për të diskutuar. Edhe pse këtë të njëjtë ishte parashikuar seanca e fundit parlamentare, do të jetë hëna e 27 korrikut që do të jap fund këtij sesioni. Vetëm do t'ju lutesha